Mu i thash edhe atë ditë në prej Malbet. Mu më ka pengu një sen të Albe, për dhe risa në u kanë gjujt i kret, Albe se ka qelë asë një herë gojën se ka qelë. Me thonë, qak, kini, pëlqejen, pëlqejen. Aden? Se nuk futet Albe në, në historinë askujt, nuk futet fare. Albe, ishtë është histori, të kuptoj, s'është histori, naj na konë të tretë bashkë. Po mirë, më të tretë, se kretë, ata thoishin, Albin e keni largu. Albi vet u largu. Ai të uptu. Albi vet u largu. Oh. Mu që kisa në ka pengu që asë njerë, bili-bili njerë, be me marë mu, me më ka përdore, si une që shë ku ja ku mbu, që asën se dhe që është kalu, s'ka lidhje, mu më ka pengu, veç pëse s'ka orda jo njerë mu me marë, masi s'ka me mu sen, me arë me marë mu, me thonë ka derë, me ty s'ka më sen, por ina po veç kuro, lumi unë s'po kam qef. Pa. Pa. Ajo që atë sen s'ma ka bu mu. Që atër ti kur i rrë dhe, më folja mu, i folja Albit, që atër na folja. Që atër folja. Mu që kjo sen të tjepër më ka pengu. Edhe ta një qatë natë, në tha, unë ju përkroj. As të një ditë s'na tha ju përkroj, as kur gjoj heq. A e të kuptu, unë e kuptu e kretë plëtsisht, se është gabim. Unë e stom që so gabim ljume. është gabim, se u doshtë mi tregu. Amo ti të paktën, su doshtë që ashtu me dhonë atë reagimin e madhë me njëherë. E kuptojnë, i ka dhe më te për drejteja, ja, e kuptojnë. E di, po edhe kesh ndodhë ndryshe që kështë të atë. Sepse me ty ka netë shumë, po, edhe nga lumi. Po, alame ju në rrimë me ta edhe s'kom qef më nda, po. Nuk e ka pritë, nga lumi, e kuptojnë. Une edhe ja ku më thonë ku menu që kanë djenja, se ne e ku më vetë. Para sa me ndodhë që kështë sen, më ka dhonë lumi kom pëlqim dajte, kur ma ka bo hera por, une që kom thonë sen. Kur janë bo ato pytjet, darkën e nominimeve, me njëherë e kom pyt lumin. A ki ndjenja për Albin ma ka bo, jo shumë shu që e kam, edhe mos më folë për këtë sen ma ka bo. Tani mas një ku e kom pyt edhe Albin. Albin, kom thonë se na pat ndonë një keq kuptim në mes njëve. Thash, Albin, thash, mos ki thash ndjenja për lumin, se e do në është që ajo. Albi tha ka ndjenja për lumin, Albi ka ndjenja, Albi ka ndjenja. Okej, thash edhe në masi, po thu ti që shto e një ma shumë Albin, edhe në thash, jo ma ja shoqe, nëse ka jo ndjenja, unë kam i bashku, thash, që shto ja bona. Po, po, ta një shkova, kem të tretë që na qiti prajmi, po si na i kanë rokret fjallët, që kem une e do në Albin, ta vëllin që aty e me pijamat e njajta. E pyta, thash, Albi, thash, nëse ki, kalzëm, thash, nëse jo mune pengesë. Se na, para se me ndohë që të situata, s'patëm nejtë, një 2-3 ditë pashkë. Ju pashkë? Jo, para... Që e menduam ne që ishte edhe këshu? Jo, ja? Po. Jo, u ke shumë një situatë, një keqë kuptim që ta... Skaqë. Sti qka që ja ka bo Albi. Nesa. Po, që ajo situatë, unë e zdisha se një që. Po. Aden? Po. Edhe mu do ke mu që s'po mi gjunë me fjallë me specë. Thash nëse ki, diçka, thash kalzëm. Se sa rrë bëjke diçka, unë e shkojshë, e mërë shatë, e mërë shatë, hajde apet, po vëmë. Ullëm. Që mos të ndomi, se s'kina nevoj, okay. Se na u ka pushtat ma vete. Thoj kjo jo, tha unë e tha s'kam. Tha edhe tha unë jetoj, tha krejt tha diku tjetër, tha fund në botës jetoj, tha e di tha se kur dolim, tha s'kam e pas apet, kur gjove që tha për big brother, tha s'kam nevoja dhe. E kuptova që s'ka. Okay. Ok, thash mas i s'ka ajo. Po, po, po. Ky pa të thonë edhe pi asaj darkës në minimi që s'ka. Po. Kur mu drejtu që ka pëlqim. Ok, thash lëm edhe unë kam pëlqim dajteja. Edhe unë e pranova nërsi publikut, nërsi banore, që se kanë ditë kërkush që kam pëlqim në ndaj lumit, e pranova darkën e në minimeve. Ok. Ma boni këtë pytja, ma boni blera. Tha... Ja bërë i pëtje. Po, mas qasoj blerëm, tha. Ka dërë tha, ki pëlqim tha për lumin, thash po, thash kam pëlqim, thash është pika djali, thash djali ma i mirë, po, big brother, thash është lume. Po. Thash, krej thash muni me mu, thash se mu haj. Thash e flas drejten edhe thash, për ditës parë që kumi, thash mrena, thash të drejten e kum fol, edhe diri sa dalë të drejta thash kam i fol. Qato që e ndje dhe qato që e shë. Se njëri në herë edhe mundet me ndje dhe gabim. Po që ato që e shot direkta, thëmë si tëk, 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 që to përmenoj për ty se s'manin, se motër s'kam, vlas s'kam, gjak s'kam, kur gjë his s'kam, hatërt me ty s'kam, ta thëmë edhe atë me të atëre asë me të s'mi intereson. Apo më kuptan? Edhe i pa ta thëmë, që atë momentune nëse ndjej për të diçka edhe dashurona, e thëmë edhe s'mi intereson.
Unë është e vërtet që po ndje për lumin diçka, po jam të dosh me këqyr, që është e teke ka situatën. Me kismet nesën, i qofë, se dojnë. Se s'kom qef me gabu, do t'a pysun. Për diri sa e na me një reality shof, se unë jam femën, ajo është moshkull. Ai, për ato është ma letë muaru, për mu është maran muaru. Apo më kuptan. Së tjeshtë si jom, as njerë si jom koni njëri që kom bo, hopa, shto, pa i mendur. Pa i mendu, taman, hopa të sigur ta, nëse si jom konë sigur të kur se kom bo një hopë për para. As njerë kom nej që aty deri sa jom kone sigur. Momentin që kom po vetën që jom sigur, atare kom bo hopin edhe s'ka interesu. Do t'a shofet dhe mund. Ndjenjat s'du minal, se përsho se dhoj ka ndjenja, edhe ka prenu një sen, ma ka bo, tha, mdoko të tha jam dashuru, ma ka bo ljumi, tha jam dashuru. Ti gjo pa dhe këto që. E pas keni, tha jam dashuru. U a vesh të mi, mos të dëgjojnë këto jam dashuru. O, onet, më tha, ti e dreqi koq. A ju në atë kute. Mos të dëgjojnë a këto. Unë se kuptoja si këta tjerën, për këtë dëgjojnë. I thash, te, ja bona, thash, a i ki trathu, thash, në herë femë në tonë dhe, thjesht, po s'kaldzon kjo tash mo, unë që të pytje zdip, sës më ka gujtu, më harët një abë, kësit pytje, së të sene, unë këm posë, pëllë që më straj, a mos këm dosht më jashprej, se i në konë shëqni, edhe, pëse më jashprej. E këm prit hopën, me bo ma i pari arë, në malë djetë. Po, për ty po flisim e donë. Ua? Po. E thashe, dona, së është e drejtë. A, jo. A, jo, e donë. Pse nëzijesh, si qaj rusit nëzijesh. Ja, kumë i natë, më zemë, kumë e drejtë, se e drejtë. Unë e të kumë kalëzu dje që së shëtë të drejtë. Ani, që në kumë nje. E, bëfë mirë, ku i dhe? Që parë zotë i maj drejtë, që më nje mu që dy mujë këto. Ti e zemëri. U shkape me të, ta kam thënë. Po pësë, ku i gjetë ato? Ku i gjetë, i kasë më shefë, sigur. Da i kemë shefa? Vëzhëtjarë. A, sa lezët i honë specat e dona, longin e ngojës ma që ta më i cikon qërë. Po, më i kur hati, specat. Na bënë edhe net, na... Më mund për ma... Se dy që shanë me lezët, qëre që shanë? Në? Ta manë me lezët e anë. E shion? E që shtu shipa. Djekst. Po? Po? Ua, si hak jo. Me do në kom qef shumë djekst. A ka djekst talo a? Me ongër tash me pita, adon me ongër. Jo, me po, po, po na bën kjo, shifë si mën. Po po më lakon me ongër. Pe mërzo. E, don. Ty duhet të të marrin këshu për imazh. Ushqime. Specave, po. Jo, jo, vetëm specave, po imazh ushqime. Si ha e dona, kështu tërshja. Dhe mu ma bënë që ha shumë të lezet, shumë bukën. Ha lezet, me lezet, me demek. Unë fute bjerë. Qa? Qa i bjene, ja? Vëtë që ta mbaroj ushqime. Jo, edhe unë fute. Shka faj për më këllë ta? Ha? Po fisim për lojën e këtyra. Edhe për lojën e këtyra. Që janë rancona, krejt fika, falco. Këtë janë ma shtu me thënë gjënëve. Po janë me jedon fejta, shumë e bo? Janë ma, qësë je ma e menqëmja? A i thash që jam e menqëmja, ma e menqëmja, jo. Ja, më sujtje, se ati ke ofendu, edhe ti... Unë me ofendu, s'ko me ofendu kërkan e donë. Po, me ke ofendu. One, ja, kumë këthy me një aspekt këtë ndryshe. Ja, më ke ofendu. I kumë sulmu, thjesht, me ofendu jo. Një, okej, unë thash dje për buzët ty për gomone. Qam se ti mu për para? Qka thasht? Qa the? Je për psikiatri, je për psikiatr, je për ilaqe, je për... Normal që kom e asef. Qka me më shelgoja? O dhe këtë ti e ke digjuar diku? Apo hajna bu? Me, e ke digjuar ta? A dënë më ngër buk? Që kanë folë? Po e di unë, se ti sfret ko? O ljume, a dënë më ngër buk? Qka? Po e nërë lakë nërë. Të kam ambuqë. Hajë më sëmë levet, apo hajna? Hajt, hajt. Gjithë ka që jam për psikiatri. E donë cila është e djekës, speca cila është e djekës, ta më kalëzën? A ka të le donë, gjithë mund personë, po cila është e djekës? Ka e djekës të jetër e jo. Shkam të jo. O, e donë. A, e vëzëm të i ma kurësë. Të digjoj e ka thonë. Doj.